Jo, vekuën në hodra për qatë apo që këtë. Më thotë e diktaturë 30 vjetë demokracie, që e të rrasë gruën e huajnë midi sheshit në polici, e me shtetje e gerezvare e futën makinët hu. Pa drejtë e protest, më zëtëni. Fa do gjenë e me zhenë që drejtë ka me protestë të njëri. Dhe ka flasin do thonë, ja, s'ke drejt, ja zhen, e zhen një emergjense. Po që fa zhen një emergjense ka mërë, po, po kja politikë, po të rrë e mashtrim, rranë se gjysë në prevojnë i këna marrë vësh, i kanë mytë me gjilpana. Edhe positët, po të rrë e nërë vësh Shqipni, ku shka pensioni 1400.000, ju dërzo spitalit, tek gjilpanën punë në vetelaj. Po i kanë bërë pasafat, po se gripi ka rrë gjithmonë mërë.